Bien, en broma. Kemiği sot këtë që zhvillojmë pjesërisht platformën online me të gjithë anëtarët e Asamblesë Kombëtare. Falenderoj të gjithë për arsyeja kryesore e kësaj është që pas përfundimit të procesit të zgjedhjeve për Kongresin, të socialiste në 20 korrik. Aktualisht mund të jemi të inkurajuar nga fakti që në këtë proces rinergjizimit të partisë kemi pasur një rritje domethënëse të antarësisë reale, që do thotë të antarësisë aktive. Ndërkohë që kemi pasur po ashtu edhe një pjesëmarrje domethënëse në zgjedhjet parimin një anëtar një votë për delegatët e Kongresit të ardhshëm të Partisë Socialiste. Faktikisht, nga procesi i rinergjizimit dhe nga një ri çmtim total i të gjithë antarësisë së Partisë Socialiste, kemi 93.000 anëtarë të regjistruar dhe të identifikuar si të tillë në territorin e Republikës së Shqipërisë, pa llogaritur 7.000 të tjerë që i janë bashkëngjitur Partisë Socialiste pas mbylljes së këtij regjistrimi në funksion të zgjedhjeve për delegatë të Kongresit. Dhe nga 93.000 anëtarë të regjistruar dhe të identifikuar si anëtar aktiv në territorin e Republikës së Shqipërisë, kemi pasur një proces me 79.350 zgjedhës, pra 78.6% se anëtarëve të regjistruar mori pjesë në zgjedhjet e delegatëve të Kongresit. Është në të vërtetë shifra më e lartë e pjesëmarrjes që kemi pasur në këto lloj procesesh, por duhet të mbajmë parasysh që në rastin e antarësisë partisë nuk është e njëjta gjë si në rastin e zgjedhjeve të përgjithshme politike për gjithë qytetarët, sepse duhet ta marrin mirëqenë që çdo anëtar partie e ka detyrë që të jetë pjesëmarrës aktiv në proceset zgjedhore në të cilat ai është i ftuar. Gjithsesi, rezultati i përgjithshëm është shumë pozitiv, do thosha. Janë shtuar 32.000 anëtarë të rinj në gjithë territorin. Shifra e ndër të tjera është që 11.400 prej tyre janë të rinj dhe të reja nga mosha 18 deri në moshën 30. Ndërkohë që nga gjithë procesi i zgjedhjeve për Kongresin e ri janë propozuar nga socialiste 10.000 delegatë, prej të cilëve ka dalë
1200 delegatëve të kongresit, numri që kemi pasur dhe kemi dhe aktualisht, ku, si që dini, një pjesë e delegatëve janë delegatë ex officio, si kryetar bashkish, antar që 925 delegatë janë delegatë të zgjedhur drejt për drejt nga antarësia, nga cilët 76% janë për herë të parë në Kongresin e Partisë Socialiste. Edhe këtu është arritur një objektiv shumë i rëndësishëm për të shkuar në radhë parë për te 50% të rinjve, pra të rinjë të Kongresit, dhe faktikisht jemi në 76%. I njëti kriter dhe njëta ambicie duhet të karakterizoj edhe zgjedhjen e antarëve të Asamblesë së Re Kombëtare të Partisë Socialiste. Për sa i përket këtyre të dytëve, dua të theksoj se janë faktikisht 156 antarë dhe antare të Asamblesë Kombëtare që do të zgjidhen nga Kongresi, ndërkohë që edhe në Asamblenë Kombëtare, që dini, një pjesë e antarëve janë antarë ex officio, pra janë kryetarët e bashkive, janë kryetarët çdo bashki, janë edhe deputetët e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Por 156 do të zgjidhen me votë të fshehtë në Kongresin e arshëm zgjedhor, dhe ambicia e kthyer në kriter është që 3/4 të tyre duhet jenë për herë të parë. Nga ana tjetër, ka pasur një zhvillim pozitiv, domethënës edhe me organizimin e Partisë Socialiste në emigracion. Kemi zhvilluar dy takime dhe para të turit të dakordsuar për të takuar shqiptarët Europës. E në Greqi dhe në Itali, takimi nuk ka qenë thjesht një takim pa vazhdim, por ka qenë njëkohësisht edhe një trokitje në derën e shqiptarëve të Europës për te mureve të sallës, ku ka filluar një punë për të rienergjizuar tërësisht rrjetin e antarësisë dhe të simpatizantëve të Partisë Socialiste. Qënë se për shkak të zgjedhjeve të parakoshme në Londër u bë një problem vete marja e qim prenotuar më parë edhe me drejtë, sepse në një situatë zgjedhore e të shmangnim
një takim që pavarësisht se është një takim partijak apo pavarësisht se s'ka të bëjë drejt për drejt me zgjedhjet në Britaninë e Madhe, sidoqoftë është një takim politik. Dhe po kështu, duke qenë se parashikimi apo përgatitja për të bërë takimin tjetër të Düsseldorfit në një moment shumë afër me ndeshjen e skuadrës tonë kombëtare, nuk do donim që të krijoj një ide e një përzierje të dy gjërave, edhe pse takimi ishte i organizuar pavarësisht nga. Prandaj në shtator do të rimarim përsëri turin edhe do të zhvillojmë takimet e Gjermanisë edhe të Britanisë Madhe, ndërkohë që do të përgatitim edhe një takim në Shtetet e Bashkuara. Kjo për sa i përket organizimit në raport me 20 korikun, që është data e kongresit që do të miratojmë sot, dhe dy fjalë të tjera për mbajtjen e kongresit, i cili është një kongres zgjedhor, por për te zgjedhjes së asamblesë kombëtare, kongresi do të duhet të trajtojë edhe një pasqyrë të gjendjes së përgjithshme në vend, duke projektuar punën për programin e mandatit 4 në funksion të vizionit Shqipëria 2030. Për këtë do të angazhohet një grup i veçantë, por në kongres do të bëhet një përmbledhje, i pasqyrë përmbledhse e gjendjes në raport me Shqipërinë 2030. Pra, ku jemi dhe ku do të mbrim. Dhe e treta, në kongres do të paraqisim edhe platformën e re të përzgjedhjes së deputetëve dhe deputetëve të Partisë Socialiste, duke u nisur nga eksperjenca e zgjedhjeve të shkuara, ku siç ju kujtohet ne krijuam për të parë një platformë digjitale të quajtur Deputeti që duam dhe mblodhëm një numër jo të vogël për hir vërtetës, shprehesh interesi për të bërë pjesë e procesit të përzgjedhjes deputetëve të Partisë Socialiste. Disa nga të rinjtë që u paraqitën në atë platformë u bën dhe pjesë e listave tona zgjedhore, por në përzgjedhje e ardhshme platforma do të jetë më e gjerë dhe do të parashohë një proces disi më të artikuluar, e për këtë arsye është mirë që t'i japim vetes kohën e nevojshme nga kongresi zgjedhor deri në momentin kur do të bëhet edhe përzgjedhja përfundimtare e listës së deputetëve dhe deputetëve të Partisë Socialiste. Këto ishin pikat kryesore që unë dëshiroja të ndaja me gjithë antarësinë e asamblesë kombëtare, dhe duke falënderuar mediat për vëmendjen, po ja kaloj fjalën sekretarit të përgjithshëm për të kaluar një nga një pikat e rendit ditës.